Juristi Kreshnik Spahiu komenton mbledhjen e anëtarëve të Kryesisë së Partisë Socialiste e cila pritet të zhvillohet më 26 korrik. Ai thotë se në këtë mbledhje kryeministri Rama mund të largojë nga qeveria disa nga ministrat të cilët po hetohen nga SPAK. Sipas tij kryeministri gjithnjë i ka dalë në parapri lëvizjeve të SPAK duke lëvizur persona të cilët rrezikojnë të dalin para bankës së të akuzuarve nga pozicionet ministrore, ndaj Spahiu parashikon ndryshime rrënjësore në qeveri. Rama gjithmonë ka bërë një lëvizje para SPAK-ut. Sa herë që ka parë një apo dy ministra që rrezikojnë burgun, ai ka lëvizur nga pozicionet ministrore, në mënyrë që kur ata të jenë para bankës së të akuzuarve të minimizohet kosto politike dhe të sfumohet disi përplasja politike. Kështu ka ndodhur thuajse në të gjitha rastet kur qeveria socialiste ka nuhatur se njerëzit kanë rënë në rrjetën e drejtësisë. Unë parashikoj se asambleja socialiste do t'i paraprimë ndryshime rrënjësore në qeveri. Tashmë kemi disa ministra të tjerë të dyshuar për afera korruptive, qoftë për inceneratorët, qoftë me afera të tjera që lidhen me privatizime apo koncensione. Përfshi rastin e fundit të ministres së bujqësisë, e cila u bë objekti pezullimit projektit të Bashkimit Evropian, thot Spahiu. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ka thirrur mbledhjen e asamblesë më 26 korrik. Mbledhja do të zhvillohet të mërkurën në ora 17:30 në Tiranë. Burime nga Partia Socialiste paralajmërojnë një fjalë të gjatë që do të mbajë Rama në asamble dhe nuk përjashtohet mundësia e lëvizjes së drejtuesve të PS-s në qarqe. Gjithashtu mund paralajmërohen edhe ndryshime në ekzekutiv për në muajin shtator. Emërimi i Taulant Ballës në krye të Ministrisë së Brendshme ishte planifikuar për të bërë gjatë muajit shtator, por ngjarja e rënë e bandës së socialistëve të fushkrujëse përshpejtoi atë. Olta Gjatshka, Delina Ibrahima, Frida Krifca pritet të jenë koka që mund të hajë asambleja e korrikut, por nuk është çudi edhe Balluku të jetë njëra prej surprizave. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.